Sava Bardin, bashkëpronarin e Sava Tur. Sava, është kënaqësi që të kam në këtë lidhje. Faleminderit, kënaqësia ime. Je në Tiranë aktualisht? Sigurisht. Ne flasim për turizmin e brendshëm, por natyrisht kemi një sër operatorësh turistik që dërgojnë jashtë shqiptarë, cilët kontribuojnë miliona euro në buxhetin e shtetit me anë të taksave. Me çdi kanë filluar në fakt charterat në drejtim të Turqisë. Le të themi një lloj ajri edhe për këtë lloj biznesi për të funksionuar brenda këtij normaliteti të ri apo jo? Po, shturimet charter kanë filluar që në datën 14 korrik. Po. Për fat po marrim çik frymë sepse siç thatë dhe ju, turizmi i jashtëm përveç atit brendshëm është dhe turizmi i jashtëm i cili është ngritur që në vitet 90 dhe 25 vjet turizëm sigurisht. Punë dhe përpjekje dhe të gjithë shqiptarët kanë pasur mundësi në këto vite më në fund lirie dhe udhëtimi të udhëtojnë nëpërmjet këtyre agjensive dhe të zbulojnë botën. Sigurisht një nga vendet kryesore të pushimeve të plazhit është dhe Turqia, e cilë është e vetëmja në këtë moment që i ka hapur dyert pushuzve shqiptar, sepse nga do që jemi të rrethuar nga vëndet cilët nuk në lejojnë më të uptojmë. Turqia është e vetëmja, edhe në këtë rast ka është destinacioni kryesor i shqiptarve dhe është i vetëmi vënd që shqiptarët mund të uptojnë njërshëm. Sava, falë masave që ka marë Turqia, unë jam habitur me mënyrën se si është proceduar që në muajnë mars, jo vetëm e shpërndarin e certifikatave të sigurisë, cilët janë të një niveli që updatohen me orë, nuk po flasë me jave e me muaj, pash edhe deklaratat e ambasadorëve të akredituar në Turqi, cilët kanë qenë pjesë e një turi shumë të rëndësishëm disa muaj më parë, për të mundësuar, le të themi, njohjen me kushtet e sigurisë, dhe më së pari edhe Britania e Madhe do të fillojë, anomos si ka filluar charterat në drejtim të Turqisë. Pra, ishte një merit e Turqisë. Çfarë bëri Turqia? Çfarë bëri Ministria e Turizmit të Turqisë? Çfarë bëri qeveria e Turqisë që mundësoi një vend të sigurt për turizëm? Çfarë na mungoi ne që patën ata? Atëherë, pas një momenti të parë që mendoj që Turqia pati disa problematika në fillim të marsit, ato direkt filluan të marrin masat në lidhje me turizmin, sepse turizmi është një nga shtyllat kyçe të ekonomisë turke, për të pritur në një mënyrë sa më të sigurt turistët, dhe ato kanë filluar me aplikimin e masave 2 muaj përpara sa të fillonin vizën e turistëve parë në Turqi. Unë po flas konkretisht për Antalien, por kjo është për Bodrumin dhe për gjithë Bregun Turk, dhe për gjithë edhe për qytetet gjithashtu. Dhe masat janë një shëmbull për gjithë vëndët e Evropës të cilët presin tashmë turist, sigurisht gjithë një më pak fatkejsisht. Por, ajo që ka bërë Turqia është një shëmbull për gjithë vëndët e tjera. Lexova sot një artikull të një gazete shumë të famshme në Kroaci, e cila fton të shtetin Kroat, që të merë të shëmbull Turqin për masat e mara në raport me masat anti-Covid në për hotele, në për qendra turistike, zonar të kronologjike, në lidhje me transportin, si aeror, ashtu detar, me transportin autobuzave. Pra, masat që ka marë qeveria turke janë një shëmbu për gjithë ne dhe jo vetëm, po dhe për gjithë Evropën për gjithësi. Masat janë të shkëllqyra, duke filluar që nga moment që të jypë në avion, avionët dizifektohen bas gjdo optimi në mënyrë super skrupuloze, nga kamera termike që kanë vënë në sinaport, që masin automatikisht temperaturën, që masin automatikisht temperaturën, në moment që temperatura shkon është 9.37.8, ti vazhdojnë pushimet i qetë, në momentin që temperatura është mbi 37.8, atër pacientis shëgjërojt në spital dhe karantinimi mund bëhet si në hotel, ashtu dhe në spital varet në rasti. Por të gjitha hotelet, duke pasur parasysh që nga ushqimi, shërbimi ushqimit, trajnimi i punonjësve, distanca sociale, që nga aerosia dhomave, të gjitha këto, çdo gjë paketohet, pra të gjitha peshqirët e detit të dhomave lahen me mbi 70 gradë dhe paketohen të gjitha me qese. Pra, asnjëherë, çdo gjë që ti prek nuk ka kontakt
përveç se me ty. Kështu që kjo është një nga gjërat kryesore. Prej sa kohësh ka, më the 2 muaj ka Turqia që përgatitet? Kanë filluar 2 muaj para se vinë turistët e parë. Po, për pra që para 2 muajsh ato filluan të aplikojnë masat. Në çfarë kapaciteti punon Turqia sot për shembull? Se ne dëgjuam Turqia sot që ne flasim, paktën deri para 2 ditësh ishte me hotelet kryesore që ne punojmë ishin me 60% 70%. Tash janë festa e Bajramit dhe pritet të rritet, por të gjitha hotelet nuk pranojnë më shumë se 80%, sepse një pjesë të dhomave në rast se ka klientë në rast se ka klientë me Covid infektuar, përdoren si karantinim. Po, ato kanë një numër të caktuar dhomash, të cilat nuk e zejnë asnjëherë. Po. E cila përdoret vetëm në raste kur ka klientë të cilët janë të detyruar të karantinohen në hotel. Po, Sava, si ka bërë me muzikën Turqia pas orës 8 darkës? A, Turqia me muzikën nuk ka asnjë problem. Do të thënë, Covid i turk e duron muzikën pas orës 8, po. Duron muzikën, nuk ka asnjë problem. Po. Përkundrazi, ajo që vumre dhe klientët e parë që u nisën dhe nga përshtypjet që ne morëm nga klientët e parë, atmosfera është kaq pozitive dhe njerëzit e harrojnë gati pothuajse fare që ka Covid, vetëm kur shohin ato. Sa vati, por çfarë më vjen keq se në mentalitet nuk ndryshojmë. Jemi po ata njerëz që kemi dëshirë bëjmë qef. Zoti Tokuzi dhe me zotin Vasili që fola më treguan. Ka biznesin në Shqipëri që i kanë marrë të gjitha masat. Ka ska protokoll, janë treguar të kujdesshëm, kanë dëshmuar seriozitet dhe kur mendoj që ku që duam, drejqita haj, që sot flitet me kaq lehtësi për Turqinë, ku mund të shkosh, është një destinacion i sigurt të pushimesh, edhe për shqiptarët, që kanë të vetmen Turqinë, të vetmen dritare, ku mund të uftojnë jashtë kufive, për të mos u ndjerë të izoluar, të vjen keq, thua, ku që doj Shqipëria, drejqita haj? Atëherë, paketa e masave të qeverisë turke përfshin 132 kritere shëndetësore dhe higjienike, dhe kjo, nga ajo që bërë re, në vërtetë në gjajmë shumë në karakter me popullin turk, për ajo që më bërë re në otimin tim të fundit, që ishte para disa ditësh, është një ndërgjësim jashtë zakonisht i madhi popullësis, ti nuk e shansë të hysh në një dyqan, dhe të ullësh maskë nga hunda, sepse vetë shqitësi në një mënyrë faret natyrshme të vjen nga mbrapa dhe të lajmëron që ti duhet të ngresh maskën dhe të mbulosh hundën, edhe kur nuk ka asnjë rrezik që dikush ta kapi dhe ta gjobisi, pas disa situata të kësaj natyre, në aeroport, kudo të ke njerëz që të vinë dhe të bëjnë të lajmërojnë që duhet mbulosh maskën mirë, ta vendosësh mirë, mirë hundën dhe gojën. Ke shumë kujdes. Pikërisht, dhe kjo është, aty unë kuptova që ndërgjësimi është shumë i madhë. Deri kur është hapur Turqia, deri kur e parashikon sezonin turistik, Sava? Se Shqipëria me urdhër e ka çuar deri në 15 nëntor, po... Unë mendoj që do vazhdoj të paktën deri nga mesi tetorit, gjë që e ndihmon dhe klima shumë e mirë e Turqisë, i ngrohtë që vazhdon deri në fund tetor. Po treguesit të Turqisë janë të Covidit, Sava? Unë di që janë në kontrol shumë të madh, sidomos në zonat bregdetare nuk ka rritje theksuar, nuk di sakta se të unë nuk duhet lexoj shumë këto ditë lajmet këqija, duhet lexoj vetëm lajmet mira. Kështu që është e sigurt që Turqia, turizmi i Turqisë vazhdon dhe ka marrë një lloj normaliteti të ri, le të themi, por që është garantues. Sava, unë të falenderoj për këtë lidhje, natyrisht të uroj punë të mbarë, shpresoj që vijojë aktiviteti jo vetëm me dërgimin e shqiptarëve jashtë, por dhe me sjelljen e turistëve të huaj në Shqipëri dhe turizmin e brendshëm. Shpresojmë shumë. Je një nga agjencitë që ka kontribuar edhe me cilësinë e punës së saj. Falenderoj Sava, punë të mbarë. Publicitet për të rikthyer në studio.